رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله البيت الحرام سرى الحبيب الأقصى كبدر لا يغيب من البيت الحرام سرى الحبيب إلى الأقصى كبدر لا يغيب وجبريل أمين الوحي يحمل براق المصطفى أمر غريب وإن تعجب فلا تعجب لهذا سيأتي بعده حدث عجيب فعند المنتهى يقف الأمين إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد والله تندرشم fillimisht falemndrojmë Allahun Azza wa Jall I cili na mundsoi që t'i dajmë disa çaste nga jeta jon dhe të jetojmë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pra dersin e kaluar treguam se si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pasi që u mbyllën rrugët e davetit në Mekë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të parën herë mendon që ta braktis Mekën dhe të gjenjë një strehim, një vend që të përhap davetin dhe fjalën Allahut Azza wa Jall. Megjithatë, deshti Allahu Azza wa Jall që në këtë vend I gjet dyert e mbyllura për ta përcjell emanetin Allahut Azza wa Jall dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pra sërish kthehet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Mekë. Dhe dreguam se si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam erdhi në Mekë dhe vazhdoi davetin, ja prezantoi davetin, thirrjen fiseve në veçanti shfrytëzonte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vitet ku arabët vishin për ta kryer haxhin, një nga ibadetet që pat ngel prej fesë së Ibrahimit alayhis salam. Pasi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vërtet gjet dyert e mbyllura në tokë. Vjen rasti që Allahu Azza wa Jall për t'i dhënë kuraj pejgamberit Allahut. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja hap Allahu Azza wa Jall dyert e qiellit. Dhe kjo është një mrekulli nga mrekullit që u veçu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga gjithë pejgamberët tjerë që I kanë qenë para tij. Pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam I hapën dyert e qiellit për të tregu vlerën e pejgamberit Allahut. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall ja hap dyert e qiellit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për ta përgatit për një periudhë krejtësisht tjetër që ka me kalu pejgamberi Allahut, në veçanti ku pejgamberi Allahut do të ballafaqohet me armikët e Allahut. Në këtë mënyrë dhe Musa alayhis salam para se të ballafaqohet me Firaunin, Allahu Azza wa Jall në rrëfen Kurani Kerim na tregon dhe thot se Allahu Azza wa Jall ja shndroi shkopin e Musait alayhis salam në gjarë. I dha mrekulli Musait alayhis salam për të tregu fuqin e Allahut Azza wa Jall dhe pastaj e drejtoi pejgamberin e tij pra Musain drejt Firaunit. Gjithashtu dhe pejgamberi Allahut pas këtij rasti do të ballafaqohet me një periudhë tjetër krejtësisht që nuk e kanë përjetu as shokët e pejgamberit Allahut e as pejgamberi Allahut.
Pra do të shohmi në dersat e ardhshëm se pejgamberi Allahut do të përgatitet për hijret, do të emigron, do të braktisë Mekën, do të ballavaçohet me armikët e Allahut në rrugë. Por nështë të parën herë, pasi që të vendoset pejgamberi Allahut në Medinë, do të ballavaçohet me armikët e Allahut në betejë të shumtë. Pra ka qenë e rëndësishëm që Allahu Azza wa Jall të shton përforcimin e zemrës së Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe që hap dirët e qiellit dhe të ban mrekullira që pejgamberi Allahut të shohë me sinjtë e ballit dhe të përjeton në vetë, pra me trup dhe me shpirt, të përjeton këtë këtë ngjarje që ajo që e cila do të ballavaçohet, e cila është më e vështirë, do të jetë më lehtë për pejgamberin Allahut. Kjo është hikmeti i parë. Pse pejgamberi Allahut ftohet dhe lartësohet dhe ngritet në qiell. Pra ne inshallah do t'ja kushtojmë di derse me radhë që do të flasmi për Isra'n dhe Mi'rajin. Të parin ders dhe në këta do të flasmi mbi këtë ngjarje, siç na kanë ardhur në ajetën Kurani Kerim dhe në hadithet pejgamberit Allahut. Ndërsa në dersin e ardhshëm inshallah do të flasmi se çka pa pejgamberi Allahut gjatë këtij udhëtimi. Për këtë arsye o përpiqem që ti shkëputmi vetëm ato që ka të bëjë me udhëtimin e pejgamberit Allahut dhe duke i braktis dhe duke i lënë manësh çdo sen që ka pa pejgamberi Allahut për jashtim të pejgamberëve të Allahut. Për shkak se Isra dhe Mi'raji ka transmetime të shumta dhe është e pamundur që mrena një dersit të thuhet çdo sen që ka të bëjë mbi këtë mrekulli madhështor. Për këtë arsye Allahu Azza wa Jall gjithashtu e fton pejgamberin e Allahut dhe ja ban një udhëtim në pjesë të natës, në shenjë për gdhelje të pejgamberit Allahut. A nuk ishte pejgamberi Allahut që u dëbua, u përzon prej Taifit, edhe pse pejgamberi Allahut këtë udhëtim e mor në kam, ndërsa udhëtimin e Isras e mor hypur, dhe ata një kafsh më të ndershëm që Allahu ka kriju e quajtur Burak. Gjithashtu, në udhëtimin drejt Taifit e shoqëroi Zeid ibn Haritha, ndërsa në këtë udhëtim do shoqëron një që është më i ndershëm se Zeid ibn Haritha, e ai është Gjibrili alayhis salam. Gjithashtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam jo besimtar të Taifit e keq pritën. Allahu Azza wa Jall e ngrit pejgamberin Allahut në qiell dhe e presin pejgamberët e Allahut të ndersh. Gjithashtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk gjet strehim, nuk gjet vend të poshon në Taif, ndërsa Allahu Azza wa Jall ja zëvendëson me diçka shumë më të mirë, e ajo është në qiell që e mirëpritën gjithë melekët. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në qiell në Taif nuk e pranuan si pejgamber. Pra nuk ju përgjigjen thirrjes së pejgamberit Allahut, e Allahu Azza wa Jall deshti që e boni imam të pejgamberëve. Pra sikur që me i thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mos u brengos o i dërguar i Allahut, se nëse banorët e Taifit nuk të pranojnë, janë pejgamberët e Allahut, të zgjedhurit e Allahut që të bëhen xhamat tonë. Megjithatë, tanë çështjen e kësaj çështje që kanë ardhur ajete dhe hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, tregohet së pari, transmetohet që 27 sahabe kanë transmetu këtë ngjarje. Pra këtë ngjarje e transmetojnë 27 sahabi, që është pjesë e besimit tonë. Pra nuk guxon besimtari ta mohoj. Për çka se thuhet se këto hadithe e kanë hukmin mutawatir, që nën kupton se nuk ka dyshim në këtë ndodhi. Pra, udhëtimi i një pjesë të natës prej Mekke në Quds, në tokën e shenjtë,
në dhe vizita e xhamisë e Qsas, gjithashtu dhe udhëtimi prej Mekke në qiell, janë argumente të saktë. Sa i përket pjesës së parë, pra udhëtimit pejgamberit të Allahut prej Mekke në Quds, ka jetë. Në suratu Isra, Allahu Azza wa Jall e fillon këtë sure dhe thot subhanalladhi asra bi abdihi leila. Pra Allahu është patëmeta i cili e kaloi robin e tij në një pjesë të natës. Dietar kanë thonë se udhëtimi i natës është i preferuar. Për shkak se pejgamberi Allahut ka udhëtu prej Mekke në Quds dhe është kthi gjatë natës. Dhe ka thonë pejgamberi Allahut, kur të udhëtoni natën, se toka të kurrë. Pra ma shpejt njeriu arrin natën se sa ditë. Që Allahu Azza wa Jall e kaloi pejgamberin Allahut prej në Quds, prej Mekke në Quds. Një pjesë të natës, edhe pse me shku në kam me mdeve, unë e vajt ke një muj me shku dhe një muj mu këthi. Mrekullia ku është, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka kalu në pjesë të natës, ka shku dhe a këthi. Normal se disa të logjikës thojnë ashe pa mundur, ndërsa ato të cilët i din ngjarjen ashe mundur. A nuk është Allahu që ja pat nënshtrua herën Sulejmanit alayhis salam, i cili udhëtonte dhe i dërgonte të qertë të udhëtojnë një pjesë të ditës dhe të natës, ku njeri me kalu apo me udhëtu i nevojitet disa muaj. A nuk është që Allahu na tregon në Kur'anin e Kerim që kohën e Sulejmanit kur e ftoi Belkis, mbretreshën e Yemenit, e ftoi në besim dhe e ftoi që të vene në Sham, e pastaj Sulejmani alayhis salam dëshiron t'i tregon një mrekulli, t'i tregon fuqinë e Allahut Belkisës, dhe kur u taku me xhinët dhe njerëz i tha cili nga ju ma bjen arshin ulsen e Belkisës në Sham. Kale ifritu min al gjin, tha ifriti, tha unë ta sjelli arshin e Belkisës sa mu qupe i karikës dhe mu ull. Tha ka dikush ma shpejt. Kale ledhi util ilm, tha i cili ju ka dhon dituri. Thuat se ju ka dhon njohja emnit Allah, tha unë ta bi arshin e Belkisës sa i qel dhe mshelësimt. Dhe e pro, në Sham. Kjo shpejtësi e madhë, ashe mundur? Ashe mundur për Allahun Azza wa Jall, nga se për Allahun s'ka sen që s'mund. Dikush kanë thonë se nëse mundet shpejt me udhëtu në tokë, a mon qelë që ishë në gjitë. Për shkak se nuk ka a gje pastaj hajë, pastaj që ka morë frim dhe kështu me radhë. Kja i cili e mohon ketë, normal se e mohon dhe Gjibril, zbritjen e Gjibril. Nga se me hip, asi me zrit. Pra dhe Gjibril i hip dhe zbrit. Gjibrili alayhis salam ka hip dhe ka zbrit dhe s'ka pas problem, nga se për Allahun Azza wa Jall çdo sen është e mundur. Mirë po ajo e cila na intereson sot bashkarisht ta diskutojmë, e cila është shumë e rëndësishme, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe këtu ka qenë khilafi, pra ka pas mendime të ndryshme, se pejgamberi Allahut ka shku me trup dhe me shpirt, apo ka shku vetëm me shpirt. Pasi që ka ndryshu mendimet, gjithashtu e dietarëve, se në qëfar kohë ka ndodh Isra dhe Miraj. Kanë thonë ma shumë se një mendim. Disa kanë thonë se kur a shpall pejgamber, të qerë kanë thonë se pejgamberi Allahut është ngrit në qiell dhe ka shku, këtë udhëtim e ka bon një pjesë të natës, 5 vite pas ja bon pejgamber. Disa të qerë ka thonë në vitin e 10, 27 Rejab, vitin e 10 shpalljes. Normal se këto tutra mendimet janë të dopt. Nga se na e dim se pejgamberi Allahu kur ka shku në Miraj është bën farz namaz. Gjithashtu e dim se Hatixhja, pra bashkëshortja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam,
ka vdekur para se të bëhet farz, para se të obligohet namaz. Pra ati që ka vdekur në vitin e 10 të shpalljes në muaj Ramazan. Si ka mundësi që pejgamberi Allah të shkon në qiell, pra të obligohet namazi, ajo mos ban namaz. Pra këto të tre mendimet janë të dopt. Pra ata që e festojnë në Recep, si kur të na Mirajin, pra nuk e kanë e të vërtet. Nga se saktësisht nuk dihet, edhe pse mendohet se Miraji Israj dhe Miraji ka qenë 1 vjet apo 1 vjet e gjist para Hijrit. Pastaj kanë ndryshuar mendimet në cilin muaj. Disa kanë thonë Ramazan, disa që qenë Muharram, e ato të fundit kanë thonë në Rabiul Awwal. Dhe ndoshta edhe unë mendoj që në Rabiul Awwal, edhe pse thash ka hapësirë të diskutohet se në cilin muaj me rëndësi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është ngrit lart në qiell. Dhe këtë udhtim dhe kjo mrekulli ka ndodhur para se të bën Hijret. Disa kanë thonë 1 vjet, disa kanë thonë 1 vjet e 6 muaj, të tjerë 1 vjet e 2 muaj dhe kështu me radhë. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pse nuk dihet saktësisht ku është hikmeti dhe urtësia, nga se manifestimi dhe festimi dhe kremtimi Isras dhe Mirajit nuk është prej fesë Allah. Pra nuk është ibadet, po është bidat. Nuk preferohet manifestimi dhe kremtimi. Manifestimi Isras dhe Mirajit në Islam është i vash 5 vakt namaz. Këto janë thesar dhe dhurata dhe medalët që pejgamberi Allahut i ka marrë në Miraj. 3 dhuratë, 3 medale. Allahu Azza wa Jall ja ka dhënë pejgamberit Allahut lart në qiell, siç transmetohet në hadithe të vërteta, që s'ja ka dhënë asnjë ummetit para nesh. E para nga ato janë obligu 5 kohë namaz, e ai që i ban 5 e ka shpërblimin sa 50. Allahu për këtë tolerim, këtë mëshirë nuk e ka bo me asnjë ummet para nesh. 5 me i falë, 50 më të shkruaj. Po kur si falë 5, 50 shkruan se si ki bo. Kjo është medalja e parë që transmetohet që e ka morë pejgamberi Allahut prej qielli. E dita nga ajo që Allahu Azza wa Jall ja ka dhënë pejgamberit Allahut është ajetat e fundit të kaptinës El-Baqara. Krejt Kurani Kerimi ka zbrit në tokë, përpos se këtë dhurat që lexohet shpeshherë dhe njifet e ne amen ar rasul. Këto janë 2 ajete apo 3 ajetet e fundit të kaptinës El-Baqara. Allahu Azza wa Jall ja ka dhënë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam kur është ngrit lart në qiell. Dhe thot pejgamberi Allahut, ma ka dhënë Allah, mi ka dhënë këto ajete prej një thesarit që u gjinte në arshin e Allah. Këto janë ajetet e fundit. Dhe tretën medale që ka dhënë pejgamberit Allahut në këtë udhtim është se kam premtu Allahu Azza wa Jall falje dhe për ata që i kanë bo gjunohet të mëdhaj nëse ruan pe shirkut. Nëse janë rujt pe kufrit dhe shirkut, gjunohet e mëdhaja, me pendim, me kërkim falje, fal. Kur ja ka dhënë Allahu Azza wa Jall pejgamberit Allahut, kur është ngrit lart në qiell. Pastaj ka ndryshuar mendimet e dietarëve se pejgamberi Allahut është ngrit një herë apo shumë se një herë. A ka udhëtuar në Kuds një herë apo më shumë se një herë? Pra kjo mrekulli, ai ka ndodhur një herë apo më shumë se një herë? Pra ka ndryshuar mendimet e dietarëve dhe pse? Siç thot Imam Ibn Kathiri dhe të tjerë, se kjo ka ndodhur një herë në jetën e pejgamberit Allahut. Kto parashtrohet pyetje. Po pse dietar kanë thonë më shumë se një herë? A dini pse? Për shkak transmetimeve të ndryshme të shumta që janë transmetuar. Nga se e dim se pejgamberi Allahut nuk ka udhëtuar kurrë në asnjë vend, përpos kur ka qenë i ri ka shku deri në Sham dhe a kthi, dhe kemi treguar për këtë. Pejgamberi Allahut ka shku ndonjëherë në Kuds me pa Kuds asnjëherë.
vetëm një pjesën e natës. Pa atë kanë ndryshuar mendimet e dietarëve. Pastaj kanë thonë se cila ka ndodhur përpara, a Miraxhi, a Israja. Pra pejgamberi Allahut është ngrit në qiell a prej Mekë, apo është ngrit në qiell prej Kudsi. Pra tre mendime të dietar. Mendimi i parë, dhe kjo është shumica e dietarëve që i takojnë, se pejgamberi Allahut ka udhëtuar një herë natë prej Mekë në Kuds. Hipër në Burak. Burak është një kafsh. Është kafsh speciale krijuar për t'i bart pejgamber. Said ibn Musaibi thot kjo është kafsha e Ibrahimit që hipke dhe e udhëtonte në Qabe prej Palestinë. Me këtë Burak udhëton. Pse i kanë thonë Burak? Ka thonë Burak se rrjedh prej fjalës Berik. Fjala Berik shkëlqim. Nga se ka qenë i bardh ku i ka shkëlqim kimje. Kafsh e cila tregohet se e ka pas shpinën e gjanë dhe e gjatë. Ngjyrën e bardhë. Ma i madh se gomori, ma i vogël se mushka. I shpejt, sa të shefësini e ka qitë një hap. Kja Burak. Ka thonë e ka po në emnin Burak, prej fjales Berik, që do të thotë ndryqim. Apo, prej fjales Berk, që do të thotë vetim, nga se akon i shpejt si vetim. Pra ta i ka thonë Burak. Kafsh që i kanë hip për nga mërë të Allah, me frejë dhe me shalë. Pra si pas shumicës djetarë, thojnë se pejgamberi Allah ka shku prej Mekë në Kuds, me trup dhe me shpirt. Pastaj pej Kudsit, lartë në qiell. Dhe kjo mendimi shumicës së djetarë, ta Ehli Sunetit dhe Xhamotit. Pra këtë udhtim kja bo me trup dhe me shpirt. S'ka dyshim se kanë rënë ujdi se udhtimi pejgamberit Allahut prej Mekë në Kuds ka qenë me Burak. Pastaj kanë ndryshu këta që i kanë thonë se pejgamberi Allahut është ngjit në qiell me trup dhe me shpirt, kanë ndryshu. A ka shku me Burak të përpjet apo me çka? Di mendime dietar. Disa kanë thonë me Burak, duke u bazuar në disa transmetime. E mendimi i dytë dhe ndoshta është më i sakt, se Buraki është lidh, është lënë në xhami, dhe pejgamberi Allahut me Xhibrilin alayhis salam ka hip të përpjet. Si ka hip? Me shkallë. Ka ndarë shkallë, si transmetohet me një transmetim nga Firdausi, nga xhenneti i Allahut, një shkallë prej dukati, një prej argjenti, dhe pejgamberi Allahut ka hip me Xhibrilin dhe në qiellën e parë. E pastaj do të shohim se si e kanë kalu këtë udhtim të përpjet. Pra kjo mendimi i parë. Dhe sipas këtij mendimi, që anojnë shumica e dietarëve, është se pejgamberi Allahut është ngrit me trup dhe me shpirt. Dhe ato që i thojnë me trup dhe me shpirt, thojnë se pejgamberi Allahut një herë ka bën Isran. Fjala Isra do me thonë udhtimi në natës. Fjala Isra do me thonë udhëtimi prej Mekë në Kuds. Njani parashtron pyetjen dhe thot, pse ka udhëtu bashkë në Kuds? Pse me shku në Kuds? Ku është urtësia dhe hikmeti? Hikmeti është se Kudsi ka qenë kibla e muslimanëve para nesh. Pastaj dhe musliman janë falë drejt kësaj kible 16 muaj, pasi kanë bojë hijret. Pastaj Allahu Azza wa Jalla ka ndru, për t'ia plotësuar dëshirën pejgamberit Allahut ka Mekë. Pra muslimanët e mëparshëm dhe muslimanët bashkëkori kanë dy kibl. Një kibl ka Kudsi, kiblën e ditë ka Mekë. Pse pejgamberi Allahut të shkon në këtë vend? Allahu Azza wa Jalla ka thënë në këtë vend dhe këta ka shumë hikmet. Hikmeti i parë është se Allahu Azza wa Jalla në këtë vend pejgamberin Allahut e ka bën imam të pejgamberëve.
një mesazh që me i tregu botës se pejgamberi Allahut është i dërguar për të gjithë popull, për të gjithë ato që pejgambert e Allahut kanë ardhur për to. Nga se të gjithë ju kanë lidh pejgamberit Allahut dhe Xhibrili alayhis salam e ka qit imam pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E dita nga ajo, me i thonë për kdhelje pejgamberit Allahut dhe me i thonë mos e ndrysho rrugën dhe mos u brengos, mos u dëshpra, se ne sikur që i kanë ndimu dhe i kanë lartësu të gjithë pejgamberët e këtij vendi, Kucit do të ndihmojmë dhe te. Me rëndësi do të nuk ndalë me shumë në hikmete, po do të flasmi mendimi dit i dietarëve të cilët thojnë se Israja, pra udhëtimi prej Mekke dhe në Kuc, ka qenë me trup dhe shpirt. Ndërsa, prej tokës në qiell ka qenë me shpirt. Dhe mendoj këta dietar e kanë shumë afër të vërtet. Dhe unë anoj të thëmë drejtën mendimin e dytë. Edhe pse mendimi i parë janë shumica e dietarë. Po ne të kishmi pas kohë një 10 orë, do t'ju kisha tregu në detaje pse. Do të mundohemi që ta rumbullaksojmë dhe ta bëjmë lehtë. Pra mendimi i dytë të cilët thonë se pejgamberi Allahut ka udhëtu me trup dhe shpirt prej Mekke në Kuc, s'ka dyshim ta. Se Allahu ka thonë Kurani Kerim, Subhanalladhi asra bi abdih. Patmet Allahu është i cili e ka kalu robin e ti në një pjesë notë. S'ka thonë shpirtin e robit e ti, po ka thonë robin e ti. E rob i thuhet trupit dhe shpirt. Po pse anoj të mendimi dit, dhe këtë mendim e ka Aisha radiallahu anha, dhe transmeton nga Muawije ibn Abi Sufjani dhe disa sahabi. Për shkak se Allahu në Kurani Kerim në këtë sure e përmend veç Isra'n. Kua Miraj? 2. Mekasit, kur ta përqeshin pejgamberin e Allahut, si do të shohim pak më vonë, e përqeshin veç për Isra'n. Se përqeshin për Mirajin, kurse Miraji është më i çuditshëm dhe më i papranuar te Mekasit se Israja. Se Allahu Zogjel nuk e përmend. Kurani Kerim, Miraj. Për shkak se sipas këtij mendimi dhe bashkimit transmetimeve se pejgamberi Allahut është ngjit fillimisht në Miraj, duke qenë Mekë. Pra prej Mekë lart në qiell. Është kthi Mekë, pastaj udhëtimin e ka bë me trup dhe shpirt ku? Në Kuc. Njani prej neve thot, do me thonë pejgamberi Allahut në gjumë ka shkua? Imam Ibn Qayyimi thot, ka dallim me shku dhe me pa ëndër dhe me udhëtu me shpirt. Cili është dallimi? Thot, ëndra ka mundësi të shfaqet në atë vend ku je. Të paraqiten sende të cilët nuk janë ndoshta të vërteta, mirë po ti i shef duke qenë në vendin tanë. Kjo është ëndër. Ndërsa udhëtimi me shpirt do të thot, përjetimi çdo sendit dhe udhëtimi shkurja e shpirtit në atë vend, e jo ardhja e fotografive tek shpirti. E keni qohë? Dallimi, si sot Ibn Qayyimi, me udhëtu me shpirt dhe ëndër. Pra nuk është ëndër. Mirë po nuk është gjithashtu, si që kanë tregu dietarët, se nuk është gjithashtu me trup, po udhëtimi shpirtit dhe përjetimi shpirtit i gjithë këtyre sendeve që në transmetot në hadithe të vërtet. Pra unë këto dy varianta do t'i tregoj sipas haditheve të vërtet, si ka ndodhur. Varianta e parë, dhe s'ka dyshim këto hadithet pejgamberit Allahut, ja përpiq disa javë me radhë që t'i bashkoj transmetimet që kanë ardhur nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot, si transmetohet se thot pejgamberi Allahut,
përderisa isha duke fjet afër Qabës. Merdhen isha me zgjumit dhe zgjudit. A na e dim se pejgambert Allahut, nëse i flenë sit, zemrat a i flenë. Nuk i flenë zemra pejgamberve Allahut. Thot merdhen 3 njerëz. Pyti njoni për atinve dhe tha cili është ai. I mesmi u përgjigj dhe tha më i miri është ai. I treti u përgjigj dhe tha merne më të miri. Tha dhe hupë. Dhe kjo ishte dita e hanë në 12 Rabiul Awwal. Në 12 Rabiul Awwal në vitin 13 të shpallës. Hupën atë natë. Në ditën natë, ta ishe duke fjet në dhomën time, o ngrin plafoni, kulmi u qel, dhe ardh Gjibrili a.s. dhe Mikaili. Më kapën, më morën, dhe më quan afër Zemzemit. Dhe Gjibrili a.s. ma qajti gjokësi. Tha prej këto deri fund. Dhe i tha Mikailit a.s. na bjen Zemzem. E nëzori zemrën, e pastroj me Zemzem 3 herë. Pastaj tha erdhen me një enë prej dukatit, e mbushur plot besim dhe hikmet urtësi, e derdhën gjoksin tim dhe mbyll. Dhe pastaj më morën, tha erdha pra një pejme. Hipan atë pejme me një deg on, në anën e degës tjetër Gjibrili a.s. Unë ngritëm këta deg të pejmës, këtë transmetim, këtë formë këtë ngrit në qelë, thot hipa lartë, derisa qelin e parë thuaj se e zishna me dorë. Ardh Gjibrili a.s. Tha trokitin derë. O përgjigj nga mrena dhe tha, kush je? Tha jam Gjibril. Tha kush është me ty? Tha është Muhammed. Tha është dërgu? Ka ardhur si pejgamber? Tha po. Tha mirë se na vjeni, na i hapën dirt, tha hinëm qiellin e parë. Ne kemi tregu për qiellin, se qielli është në buroj e tokës, dhe qielli është i rumbullak në këtë formë. Pra si kur formën e tokës e ka dhe qielli. Dhe qielli si pas disa transmetime atë i duksh. Ka dyrë. Nuk ka mundësi dikush me i gjithashtu, nga ke hadith në tregon edukata e hyrjes dikun, duhet me trokin ndërë. Ku thënë kush je? Nuk ka prej sunet me thonë unë, kush je ti? Po me thonë unë jam filoni. Kja sunet. Dhe i dham selam, tha mirë se na kene ardhë, tha e pam një njeri tullur, i cili nanën e gjadh kishte shpirtëra, dhe nanën e majt kishte shpirtër. Kur si qënë të gjallëtas, qeshte. Kur si qënë të majtas, qante. E pyta Gjibrilin a.s. dhe i thash, kush është ki njeri? Tha ki është baba jytë, Ademi a.s. Dhe Ademi më mirë priti dhe tha, i dhash selam Ademit a.s. Ma këthej selamin dhe tha, mirë se ke ardh o gjali im, dhe pejgamber i mirë i dërguar i Allahut. Tha u lut për mu, pasaj pita Gjibrilin a.s. dhe i tha, pse po qesh, kur po shiqon gjallëtas? Pse po qanë, kur po shiqon majtas? Tha nga se këto janë shpirtat e bive të, këto janë shpirtat e fëmive të ti.
janë banor të xhenetit gjalltas, banor të xhenemit majtas. Sa që të shiqon banor të xhenetit qesh dhe gëzohen, sa që të shiqon shpirtat e banorëve të zjarrit, dëshpërohet, mërzitet dhe çaj. Ta u lut për mu, e pastaj u ngritëm lart tek qielli i dytë. Trokitin der Xhibrili alayhis salam, kujdestar të derës së qiellit të dytë, na pyetën kush jeni, tha ju përgjigjem njëjtën formë. Tha jam Xhibrili, me kush është me ti, tha është Muhamedi, tha është dërguar, është dërguar, tha mirë se na vjeni u hapën dyrë. Thirëm qiellin e dytë, që të takojmë dy pejgamber, që të cilët ishin vërsnika dhe të cilët ishin tezaoka. Pra si cili e ka gjallë teze qetrin. Kush ishin këta të dy? Ishte Isai alayhis salam dhe Yahya alayhimas salam. Tha e pita Xhibrilin kush janë, më njoftoi, tha Isai dhe Yahya tezaoka. I dhash selam dhe than, ma këthin selamin, than, mirë se na ka ardh o vllau jon i mirë, o dhe pejgamber i dërguar i Allahut i mirë. Ta unë gjitën qiellin e tretë, kërkum leje dhe në uqel, që të takojmë ken, hapën dirët hinëm, Jusufin alayhis salam. Dhe e pash tha Jusufin, që o pat të dhuru gjisa e bukuris. Val, Jusufi alayhis salam ka qenë njeri më i bukur. Transmeton Enesi këtë hadith që e ka nxjerr Imam Tirmidhiu, tregon dhe thot se Allahu nuk ka dërgu pejgamber vetëm se kanë qenë të bukur dhe kanë pas zonin e bukur. E më i bukuri dhe me zonë më të bukur ka qenë kush? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye një dietar e ka komentu këtë hadith, thot e kam pa gjisën e bukuris që ju ka dhuru Jusufit, ka thonë gjisa e bukuris pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. S'ka pas njeri më të bukur se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tha u lut për mu, ma mirë priti, ngritëm lartë në qiell. Arritëm të qiella e 4. Trokitëm në derë, kërkuam leje, na pyetën kush jeni dhe hinëm, na pritën rojtar të qiellëve të qerë, tha që të takojmë në ta Idrisin alayhis salam. Dhe Allahu azza wa jalla lexoi pejgamberi Allahut, fjalën e Allahut azza wa jalla, që Allahu thot wa rafa'nahu makanan aliyya. Idrisit ja kemi ngritën shkallën, postin e lartë. I dham selam dhe ai na kthe selamin dhe tha mirë se ke ardhur vllau i dashur. Jo përgjigj si jo përgjigjen pejgamber tjetër. Kaluam dhe unë gjitëm qiellin e 5. Në qiellin e 5 e takoi pejgamberi Allahut Harunin alayhis salam. Pastaj u ngritëm në qiellin e 6, e takuam Musain alayhis salam. I dham selam, na mirëpriti Musai alayhis salam. Na kthej selamin u lut për neve. Pastaj kur morëm rrugën për qiellin e 7, ja nisi me çajt Musai alayhis salam. Në çdo qiell, pejgamberi Allahut e pyet ke Xhibrilin kush janë ki? Kush janë ki dhe kush janë ki? Në nënvizoj këta se na duhet. Pse e ka pyet pejgamberi Allahut? Pse po anoj të mendimi ditë? Pa e pyti Musai, ja nisi me çajt. E pyet Xhibrilin alayhis salam pse po çan? E pyet Xhibrili Musain dhe thot, Musai alayhis salam thot po çaj se kja çun i ri, djalosh i ri i Kurejshve, që ka ardhur pas meje dhe umeti ti do të jenë banor të xhenetit më shumë se sa umeti jem. Apo një transmetim thuhet pse çajti Musai? Çajti e di përse. Komenti këtij fjalëve, çajti Musai se kishte dëshirë të shkon gjallë të bëhet David.
që të arrije umeti Musait, numri i umetit Musait në xhennet sa umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dikush thot xhelozi. Je ka pas? Jo. Argument do të vjen pak më poshtë. Sa hak të madh Musait i kemi. Me paskon xhelos se kishte këshillu për mirë. Musai alayhis salam. Dhe Musai alayhis salam tha, ka mendu se unë do t'jem me umetin, xhamatin tim ma shumë banor të xhennetit, mirë po ki çun dhe ki gjallë na i ka te i kalu. Tha ngritëm lart te qielli i 7. Ka transmetime se Ibrahimin e ka taku te qielli 6. Mirë po me vërteta, ashtë e transmeton Enesit e në qiellin e 7, e jo që e transmeton Abdullah Mesudi, për çka se atë që e transmeton Enesi, transmetojnë shumica e transmetuesve, një dhe e dyta, atë që e transmeton Enesi fjale e pejgamberit, ndërsa Abdullah Mesudi është me ukuf, fjale Abdullah Mesudi. Me rëndësi, kalon të qielli 7, trokitin der, hapën dirë që ta gjenë kënë. Ibrahimin alayhis salam i ullën me një karrik, i mbështetur te Bejtul Ma'mur. Çka është Bejtul Ma'mur? Thot pejgamberi Allahut, Bejtul Ma'mur është qapja në qiell. E ngjyç me laçet, tha ka 70.000 hin bojnë tavaf, edhe mo kur reni si vjen me i me bo tavaf. Atë shumë melek që Allahu ka kriju. Thuaj alhamdulillah që neve Allahu na ka mundësu ma shumë se njëherë me bo tavaf, ma shumë se njëherë me shku në haq. Me laçet në shkojnë ma shumë se njëherë. Njëherë. Thot, i mbështetur shpinën e mbështetur te Bejtul Ma'mur. Bejtul Ma'mur ku anë qiell? Thot pejgamberi Allahut, Bejtul Ma'mur është në drejtim Ka'bës. Me rapi qielli ku bje për mi Ka'bë. Kjo është kibla e melekëve. Thot shmohet Bejtul Ma'mur. Ka do me thonë Bejtul Ma'mur, shtëpia e fjala Ma'mur do me thonë e ndërtuar, me ibadet, ose adhuruar. Shtëpia adhuruar në qiell kusha? Bejtul Ma'mur. E nga ki hadith janë argumentu dietarët se ban me këthi shpinën ka kibla. Se Ibrahimi alayhis salam, pa e pash Ibrahimin alayhis salam plak i bukur, me hejbet të madh, pa e pash me mjekër të bardh, pa e pash Ibrahimin alayhis salam i mbështetur tek Bejtul Ma'mur. Ja ka kthi shpinën Ka'bës. Ja ka kthi shpinën Bejtul Ma'mur që është shtëpiça në qiell. Tha i dhash selam dhe tha mirë se na ke ardh o biri im. Dhe bani dua dhe u lut për neve. Dhe transmetohet kur tregon pejgamberi Allahut se si ka pa pejgamber çfarë forme, thot Ibrahimi alayhis salam, më shumë që i përngjan Ibrahimit alayhis salam është pejgamberi juaj. Pra pejgamberi Allahut i ka përgjall në pamje, fizionomi kujt? Ibrahimit alayhis salam. Ndërsa pejgamberit Allahut i ka ngjall vajza e tij Fatim. Me rëndësi, pastaj tha u ngrita edhe më lart. Edhe më lart në ku? Tha u ngrita derisa arrita te Sidratul Muntaha. Të një pemë e quajtur Sidratul Muntaha. Pse i kanë thonë kësaj pemë Sidratul Muntaha? Thot Ibn Abasi dhe disa dietar ka thonë i thojnë Sidratul Muntaha, është një pemë që me hecën 100 vjet në hijen e saj. Thot pejgamberi Allahut bukuritë e saj s'mund t'i përshkruajt, i ka përshkruajt gjethet e saj, thot janë sikur se vesht e elefantit dhe janë fritët, i ka përshkruajt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot Sidratul Muntaha, në këtë vend në trungi Sidratul Muntaha burojshin 4 lumej, di jashtë, di mrena. E pita Xhibril alayhis salam dhe i tha shka janë këto lumej? Tha di jashtë janë lumi Nil dhe Furati. Ndërsa të mbrëmshmit janë di lumej të xhennetit. Pre këtu burojsh. Pra në hijen e kësaj
peme me ec 100 vjet, pse kanë more emrin Sidratul Muntaha? Ibn Abbas i thot se në këtë vend mbaron dituria e melekëve. Melekët din tërqëtun, në tonë shka ka s'din asgjë. El ilmu yantahi fi hadha al had. Mbaron qëtun, tër kjo peme. Në tonë shka ka, nuk e din, thot, asni melek i afruar, qoftë dhe Gjibrili, e asni pejgamber i dashur të Allahut Azza wa Jall. Ndërsa Ibn Mesudi thot, e ka marrë këtë emën nga se deri që tu më rrinë veprat e mira që ngritë. Dhe çdo sen që i zbrit prej qielli, zbrit çati nalët. Kja stacioni. Për këtë arsye, e ka marrë dhe këtë emën Sidratul Muntaha. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë vend, pra te Sidratul Muntaha, e ka po Gjibrilin alayhis salam në formën sikur që Allahu e ka kriju. Ju e dini se Gjibril alayhis salam, kur i ka ardhur pejgamberit Allahut, i ka ardhur në forma të ndryshme. Pejgamberi Allahut veç diherë e ka po Gjibrilin sikur që e ka kriju. Njëherë në fillim të shpalljes, kemi tregu. Kjo është e dita herë në që këtë vend. Sidratul Muntaha, thot e kam po Gjibrilin me 600 flatra. Kur i ka hapën flatrat, tha e ka bloku, e ka zonë horizontin. Nuk ka pa si një Muhammedi sallallahu alaihi wasallam bukuri më të madhe se sa Gjibrilin që e ka kriju Allahu Azza wa Jall. Këtu e ka pa Gjibrilin në atë formë si që ka kriju Allahu Azza wa Jall. Pastaj ngel Gjibrili këto dhe ngritet Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe më lartë, që të komunikom me Allahun Azza wa Jall. Thot kur ka fol Allahu Azza wa Jall direkt me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, thot bukurit e kësaj peme vetëm ndryshonin. S'mund mi përshkujt. Gjithët dhe bukurit e kësaj peme prej zonit Allahut kur e ndëgjojshin, ndryshoshin. Tha rrita me një shkall, deri sa veshi im i kanë ndëgju zhurmën e lapsave që shënonin caktimin Allahut Azza wa Jall. Pastaj hinin xhennet. Pastaj e po xhenemin, ndërsa në arshëm tregojmë çka ka po në xhennet dhe çka ka po në xhenem. Allahu Azza wa Jall në këtë vend e obligon me 50 kohë namaz. Hikmeti, urtësia, kanë pitë dietar, kanë thonë pse në qiell u obligu namaz. Ka thonë nga se në qiell ka melek që e adhuron Allahun prej atë ditë që e ka kriju Allahu deri të vdesën kamviq. Qetrin i grup melek adhurojnë Allahun Azza wa Jall në qiell, në ruku prej ditën kur i ka kriju Allahu deri të vdesën. Të tjerë në sejdë. Allahu Azza wa Jall ummetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ja ka bashku krejt këto lloje të ibadeteve që i bojnë melekët dhe i ka formulu, i ka bon me një ibadet. Aja është namaz. A kuptove tas? Se ka thonë pejgamberi Allahut wa ju'ilat qurratu aini fi s-salah. Gëzimi më i madh, lumturia dhe kënaqësia më e madhe e kam ku? Në namaz. Te ja rikujton Mi'raj. Ja rikujton këtë llojet e ibadeteve që i bojnë melekët, na i bojnë namaz. Disa në qiyam, adhurojnë vetëm qiyam Allah. Disa në ruku, të tjerë në sejdë, bit e Ademit, ummeti Muhammedit, adhuron qiyam në ruku në sejdë. Ka një met fadileti që ja ka dhonë Allahu Azza wa Jall ummetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, kurse ka shumë njerëz, rob ummeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, asnjë lloj të ibadetit nuk ishte nështruar Allahu. Dhe Allahu Azza wa Jall thot ja Muhammed 50 kohë namaz. Kthehet
Muhamedi sallallahu alaihi wasallam te poshtë. E merr një obligim të madh. I merr këto 3 medale që i ceka përpara. Duke zbrit te poshtë, kalon te Ibrahimi, e kalon Ibrahimin, vjen te qielli 6, ndarin Musai dhe thot: ja Muhammed, me çka të obligoj Allah? Tha: më obligoj 50 kohë namaze për umetin tim. Tha: ktheu. Se vallahi unë e kam provu me umetin tim. Umeti jot është më i dop se umeti im, s'kan mundësi 50 në kohë namaze t'i kri. Ktheu dhe kërko prej Allahut lehtësim. Tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me këshir Xhibrilin, konsultohet me Xhibrilin, çka po thu? Xhibrili alayhis salam thot: kthem. Kthehet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kërkon lehtësim prej Allahut, Allahu ja ek 45. Vend te Musa alayhis salam thot: ktheu. Ummeti jot s'ka mundësi t'i bëjë këtë namaz. Unë e kam provu me umetin tim, e kam pas vështirë. Kthir Xhibrilin, thot: kthem. 40, 35, 30, 25, derisa në 5 kohë. Kur vjen 5, kalon te Musa i thot: ja Muhammed, ktheu. Lip lehtësim, se umeti jot s'ti krin 5 kohë namaz. Thot pejgamberi Allahut: vallahi, kam shku dhe kam kërku, dhe jam kthi derisa jam turpëru prej Allahut, e pranoj dhe po dorëzona, kërkoj ndihmë që Allahu t'ja lehtëson. E atër Allahu Azza wa Jall thot: ja Muhammed, merë këtë dhurat. Ja kam obligu me ti tanë 5 kohë namaz, a i cili i ban 5 kohë e ka shpërblimin sa 50, jo veç katë. Po çdo të mirë që ka e bën umeti jot për 10 është shpërblej. Ndërsa të keqen 1 me 1. Sallallahu alaihi wasallam. Parashtrohet pyetja dhe thuhet: pse Ibrahimi alayhis salam se këshilloi pejgamberin Allahu që të kthehet po Musaj? Përgjigja nga se e para nga ato se Musaj është torturu prej Ben Israilëve. Musaja është provu tepër prej popullit të vet dhe e ka ditë se është një ummet dhe popull që edhe më të lehtë nuk e bën. Ka është Musaja alayhis salam. E dita çka do me thonë eksperiencë. Mos u mburr që ke dituri, pyetja ato që i kanë eksperiencë. Përvoja ndonjëherë ja te i kalon dituris, ka rast se Musaj me përvoj. Dhe Allahu Azza wa Jall ja lehtëson, tha: dhe fillova të zbres te poshtë, s'kalojsh në qiell, vetëm melekët më thojshin: ja Muhammed, ornoje umetin tanë bëje hijame. S'kam kalu në qiell, e melekët mos të më poroses, ornoje umetin tanë të bëje hijame. Të nxerë gjaku në keq. Ndërsa te Ibrahimi alayhis salam, tha Ibrahimi alayhis salam: ju boni selam. Dhe tha: o Muhammed, çoja këtë selam prej meje umetit tanë dhe tregoj se toka e xhenetit është tokë pjellore, uji i xhenetit është uji i fresk, që në ta rriten pemët, let mjelin peme sa kanë mundësi. I tha: cila pema e xhenetit që të poroses umetin tanë të mjelin? Tha: le të thojnë: subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Në rivajet që të thojnë: la hawla wa la quwwata illa billah. Këta janë pemë të xhennetit që rriten në tokat e xhennetit dhe freskohen me ujin e xhennetit. Pastaj pejgamberi Allahut zbrit prej larti, tha: i hapa sit që ta gjejnë vetën time në Mekë. Kjo është argument që e transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi dhe tregon se pejgamberi Allahut tha: i hapa i qela sit, e gjeta vetën time në Mekë. Pastaj ma prun buraki. Mikaili e mante të freni, e Gjibrili alayhis salam të shal. Tha: kur hipi pejgamberi Allahut në shalën,
në shpinën e Burakit, Buraki kullon të pëngjersës. Gjibrili e pyet Buraki dhe i thot, ja Burak, përse u gjersite, përse po kullon pëngjersëve, ja Burak? Tha, si mos kulloje Buraki, kurse në shpinën e ati gjindet krijesa më e ndershme dhe më e dashur Allahu të Zogjel. Burak tërprohet pe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Buraki gjersit shpinën e ati që të morin udhëtimin bashk me Gjibrilin a.s. prej në Mekke ta vizitojnë vendin e shenjtë, xhamin e ndershme e ndërtuar e dita në tokë, para adhurim pas Qabës, dhe thot pejgamberi Allahut, kaluam dhe kaluam, do të shkurtojmë derisa na arritëm në Kuds. Kur arritëm në Bejtul Aqsa, në shtëpinë e shenjtë, Gjibrili a.s. me gisht prej muri që u gjinte e boni një halk, zbrita prej Burakit, e lidhën këtë vend, në atë vend që e lidhshin pejgambert Allahut Buraku. Hina mrena në xhamin e shenjtë, që ta shoh Musajin duke u fal. Ishte një burr i gat, i holl, i dop, ishte duke bo namaz. E pash dhe Musajin a.s. para kësaj në varr, duke bo namaz. Tha, e pash dhe Isajin a.s. i cili ishte mesatar, flokti kishte të gjata, bante namaz. Dhe e pash Ibrahimin a.s. dhe ne banëm namaz, e pastaj arkoa namazit, u therri kameti, u radhitëm të gjithë, Gjibrili a.s. ma qiti imam, u bona imam i gjithë pejgamberëve, kush dhash selam, e pash një krijes të Allahut, e pas kujdestarin e xhenemit, i mrolur, dhe i thash Gjibrilit, kushan ki? Tha, ki është Malik, kujdestari i xhenemit. Tha, desh të t'i jap selam, dha selam. Dhe i thash, ja Gjibril, parse nuk bështjeshet Malik. Tha, ja Muhammed, Malik i kur nuk është qesh, sikur që të kish mund mu qesh dhe busqesh, do t'u qeshke me ti dhe do t'u busqeshte. Tha, i dhash selam Malik, e pas ta i tha, erdha në Qabe, gjatë rrugës, tha, e pash disa kurejsh që e kishin devën, arrita në Mekë. I brengosur, i mërzitër val, e di se njërë do të më përgënjështrojnë. Si do t'i tregoj se kjo kejt ka ndodhë, me një pjesë të natës, kaloj, tha, armikuj Allahut Ebu Gjehli, në pa të mërzitur, tha, o Muhammed, qka ke, qka ka ndodhë? A mos ka diqka? Thash po, kam qenë në Aqsa, në Kuds. Tha, ke qenë në Kuds dhe tash jeme neve? Tha, po vallah, një pjesë të natës, e kam bon këtë udhtim dhe jam këthi. Tha, deshti që të vazhdojnë këta dhe mos të heshti. Tha, nëse i të bëj popullin tim, tha, do të folsh atë që e fole me mu, tha, po. Pa ata, tha, nuk më përgënjeshtrojnë, që të qeshën kejtë Mekka me mu, erdhen me kasit, lodhen, dhe nuk e kam pa vetën manzor se sa dit. Tha, më pyqin për Aksan, për xhamin e cila gjindet në Palestinë. Tha, une nuk ja kam nurën, sa dritare i ka, sa dirë dhe si i ka. Me gjitha ta, tha, Allahu Azza wa Jalla dhe kja mrekullia dit, ma pru e Aksan para meje, e shi qojsha dhe ju tregosha, qish ka qenën e kësaja, të gjithë të manitur, të habitur. Tha, në përshkrimi ashtë i sakt, dhe i thash, dhe rrugës, ashtë duke ardis një grup, një delegacion, një karavan që e ka nup devën e tyre. Tha, me zi i pritën ata, erdhe i njoftuan dhe i pytën, ashtë e vërtet, se ju ka up devja të gjithu përgjigjen? Thanë po, e me gjitha ta nuk besuan dhe thanë, kjo sigurisht magji e çuditshme. Me brap, shkuan të Ebu Bekër Siddiku, i cili ishte i jashtë Mekës, dhe thanë, a beson, qka pretendon ki shoku jotë? Tha, qka thot? Pretendon se ka shku një pjesë të natës në Kuds?
A beson këtë? Thot aj? Tha po. Tha unë e besoj edhe ma largë. Tha unë e besoj për çdo sen që na bjen, për çdo ditë që na ben lajm prej qielli. As me besoj shta udhtimin e tij një pjesë të natës, prej asaj dite Abu Bakri e mor emrin Abu Bakr as-Siddiq, besnik. Pa ata Ali ibn Abi Talib betonte në Allahun dhe thonte, këtë emën, këtë epitet, ja ka zbritën Allahu Abu Bakrit prej qielli, për çka se Abu Bakr Siddiku e besoi pejgamberin Allahut, pa diskutim, pa u luhat, pa atë e mor dhe Abu Bakr Siddiku radiallahu anhu. Pa ashtrohet pyetja, pse Kurejshit, pse mushrikët nuk e përgënjeshtruan pejgamberin Allahut ngritjen në qiell, po e përgënjeshtruan vetëm udhëtimin në tokë, në inshallah, në dersën e ardhshëm do të vazhdojmë në këtë tematikë që të njoftohemi me këtë mrekulli madhështore që Allahu Azza wa Jall e veçoi pejgamberin Allahut nga shumë pejgamber dhe këto medale dhe dhunti dhe mirësi na i pron prej qielli, prej anës Allahut Azza wa Jall, ku sot e kësaj dite këto të mira ne i shijojmë dhe me këto të mira shpresojmë që ta fitojmë xhennetin Allahut. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhanallah walhamdulillah.